Lezhe u përfshin nga një stuhi shiu me yra të forta, kur përpasoj pushuesit janë larguar nga plazhi I Shengjinit. Reshjet me intensitet të lartë nxorën në pa problematikën e kanalizimeve, ku yrat e zeza përgjatë rrugës nga qendra e Shengjinit në drejtim të Kunës, kanë shpërthyer në siperfaqe. Kjo situatë ka qenë mjaft problematike për pushuesit dhe për bizneset që ndodhen përgjatë shëditorës së plazhit, si dhe nga qendra e Shengjinit në zonën e Kunës. Kjo situatë është krijuar sigurisht edhe nga ndërtimet pa kriter të bëra vitet e fundit, ndërsa ndërhyrjet në kanalizime kanë qenë tejet të pakta dhe as pak funksionale.